Nën mëshirën e fatit dhe në harresën e shtetit, mund të përshkruhet gjendja në të cilën ndodhet çifti i të moshuarve Fejzullahu nga qyteti i Peqinit. Me bashkëshorten prej vitesh të paralizuar në shtrat, Ferdinandi 61 vjeç përpiqet t'i shërbejë gruas, të siguroj dhe gatuaj ushqimin, por edhe të merret me burokracitë e shtetit, i cili në mënyrë paradoksale i ka hequr kempin dhe nuk ja jep kësaj gruaje, gjendja e së cilës nuk ka nevojë për koment, dhe aq më pak për ndonjë verifikim. Me vetëm 6300 lek në muaj për kraje sociale, Ferdinandi tregon kalvarin e përpjekjeve për të marrë kempin e bashkëshortes, dyerve të spitaleve dhe institucioneve, sa në Tiranë, Elbasan dhe Peqin. Jeta është shumë e vështirë. Shumë vështirë. Marr punëtore 250.000 lekë. Unë s'kam parë për bukur. Çfarë do bëj për para? Dhe laj. Dritat. Do në gjotë pije. Sa mi ishi nuk e njofin. Kemi në rrugë. Në krejtë o komision e prore tje. Qova në këte. 20.000 lekë mori makina. Qova komision e prore. Ha du, dy konsulta. Ha ke nën Tereza. Edhe ke neurologu pesa. I bon ato dy konsultën. Ishte i ditë e patë shtruke francezi. Gjithë letrat i atërzova aty në komisionit. Vajta vetë i ditë, thashën, Suzana Fizilari, thashën, sa, s'ka kartelë. Ha ikë mos sësërë la trukve, ha se dhe dhije tjetha. Shkojnë në Elbasan, ke zyra kembit, ha s'ku dhe përgjigje. Shkojnë e këtu në Peqin, ha s'ku dhe përgjigje. 63.000 vetë për kraje sociale. Po si a derti? Pa me borgje. Me borgje. A i tregon si i ka shkruajtur edhe vetë ministre së shëndetsis, për ende nuk ka marrë asnjë përgjigje, ndërsa shpreson që apelin ta dëgjoj edhe kryeministri i vendit. Kuj do t'i bëje apel? Të vinde dorën zemër dhe ndimonte edhe zonjën? Ministre së shëndetsis, edhe kryeministrit. Edhe kryeministrit, po na dëgjoj. Po do t'i thoj, nanimo. Nanimo, semi penik pudrë. Nuk pa përbërdojmë do tjetër. Edhe pse në shtrat dhe me vështirësi të mëdha në të folur, Suzana e paralizuar gjen forcën që të bëj edhe ajo apelin e saj. E ku dhe do të thua? Ka vire? Ja, nuk më ja pipipiti. Të ndimuar sa do pak nga njerëzit e thjesht dhe e shoqatat, ky çift ka nevojë për dorën e shtetit, i cili më shumë se kudo, duhet të jenë pranë këtij çifti, të cilit fati i rezervoi këto vuajtje në pleqëri.